Përplasje fizike mes Meritonit dhe Eglës në Big Brother. Meritoni dhe Egla kanë pasur një debat të ashpër ditën e sotme në oborrin e shtëpisë, ku ka degraduar deri në kapje fizike mes tyre. Egla ka qenë padyshim një ndër protagonistet kryesor deri më tani të këtij sezoni, ku me ofendimet dhe sharjet brenda shtëpisë vazhdon të testojë durimin e secilit aty. Por në veçantë të Meritonit, në debatet sipër Meritoni ka quajtur Eglën teta. Dhe kjo gjë ka mjeftuar që ajo të acarohi në kulm duke mos u përmbajtur. Në këtë moment Egla filloi ta kap nga fytyra Meritonin gjatë debatit, duke i thënë që ashtu tetot ja kapin faqet fëmijëve. Kjo gjë ka shkaktuar nervozizëm të madh te Meritoni, i cili fillon duke përtitur më një herë. Meritoni: Mos më kap për fytyre, po më kap fytyrën 10 herë. Egla: Mos më thirr teta, se ne fëmijët kështu i trajtojmë, kështu i kapim në shenjë dashurie. Meritoni: Un po flas dhe ti po më prek? A je normal? Çfarë po bën? Egla: Ti po më flet në mënyrë konfidenciale dhe po më lejon ti që të kap fytyrën. Zemra tetës. Zemra tetës, kush të ka harruar ty këto? Po ma jep konfidencën ti? Majmon cirku.